Një foto e mbytur në dritën dhe ngjyrat e magjishme të liçerit të orit dhe hijet e mistershme mbi portretin e piktorit Tasso, ka frymzuar piktorin e njohur shqiptar Gazmen Tleka të realizojë një ekspozitë të plotë mbi të. Një rrugtim që shumë fishohet, ndahet dhe copëzohet mbi një çast emblematik, pikturimi dhe Telajo, Tasso në natyrë dhe Gazi në errësirë në studios së tij në Tiranë. Un pra një simbol kam zgjedhur simbolin artistit që do shumë objekte të tokës, që i vizaton për ditë në studion e vet ose në natyrë. Dhe që është ka një frekuencë të madhe shpirtërore, sepse i bën mirë ato, i bën me një sensibilitet të jashtëzakonshëm. Dhe sigurisht që mua më është dashur pastaj që shumë nga natyra e tij ose nga e vendit ku ai jeton, do von me diellit, me liçeni Pogradecit, do von ai fshati i Lin, sigurisht që ato të infektojnë. Edhe ma kanë infektuar në një farë kuptimi, si me thënë, atë gramatikën time shumë të fortë që unë përdorja nga vitin në vit për bërë ekspozitën. Një miqësi e rrallë mes piktorësh që të kujton miqësinë në largësi mes piktorëve të mëdhenj Gauguin dhe Van Gogh, që përkthehet si asnjëherë më parë me një dedikim të plot në këtë ekspozitë të çelur në Galerinë FAB. Filloi simbioze midis asaj që shef Tasso dhe asaj që shef unë. Kur e pash për të parë, unë mahnita me fotografi, nuk e di pse më pëlqeu dhe nuk mund të kuptoj, një dashuri me vështrinë e parë ti nuk mund ta formatosh dot. Kuptoj, të godet edhe po, ajo të godet edhe kaq. Por unë ato foto e kam parë, doon, si më thënë, midis shumë fotografia që ai mua më tregon, edhe vit për vit. Dhe atje pash diçka e cila më përmblodhi komplet artistin në qendër dhe çdo gjë që e rrethon është periferia. Pas joshjes së parë, Leka do të ndiqë instiktin e tij duke kthyer foton në një subjekt të përzgjedhur për një ekspozitë. Gjeti si ero të tij Tasso, një ero tjetër, një simbol që për të mishëronte piktorin par excellence. Me forcën e shenjës plot gravitet, imazhi i Tassos hapet dhe mbyllet si kuadër filmik. Copëzohet, ribashkohet për shtresësim, gjithnjë me këmishën e kuqe dhe kapelën mbi sy. Ekspozita Tasso duket sikur bie ndesh me ekspozitën e tij të fundit Natura Morta, ku imazhi minutës së fundit të personaliteteve botërore qëndron ende pezull si pikë pyetje mbi momentin e kalimit.